shkruan Andi Pushati. Pavarësisht se Lulzim Basha përmend Humnerën, pavarësisht se Ilir Meta kërconon, pavarësisht se Rudina Ajdari godet foltoren e kuvendit me grushtin plot zhgënjim, të atij që ndihet i përdorur, këtë pestetor nuk ka ndodhur asgjë veçantë. Edi Rama nuk ka surprizuar kërkon duke ndryshuar me disa socialistë të rrethur dhe me disa opozitarë të bler në mënyrë të njëanshme kodin zgjedhor, duke i shkruar rregullat e lojës së 25 prillit ashtu sikur se do vet. Është pothuajse absurde ti kërkosh atij të vijojë me një traditë gati 20 vjeçare, ku palët vendosni në mënyrë konsensuale se si do të luajnë. Është e koti përmendësh se ka ardhur në pushtet në 2013-ën dhe e ka mbajtur atë 2017 me këtë kod zgjedhor. Është e pafrytshme ti përmendësh se grisi marrveshjen e 5 qershorit dhe se shtyu në kalendat greke hapjen e negociatave me BE-n. Ai e ka vendosur se do të përdorë edhe hurin edhe litarin për të mbajtur pushtetin. Në këtë pikë ai është aktori më i qartë në lojë dhe më i vendosur i për të arritur atë që do, të marrë zgjedhjet edhe nëse është pakic në elektorat. Ata që nuk e dinë se ç'duan janë opozitarët, e para opozita reale dhe dyta ajo që ngeci rastësisht në parlament. Tek ta të fundit nuk e kam fjalën për shumicën që shitet e bliet, por tek ata entuziast naiv që ndërronin se Shqipëria mund të bëhet më e mirë duke u sjell si legjitimist. Opozita reale ka gabuar gjithçka që prej marrëveshjes së 14 janarit të këtij viti. Ajo vendosi të adaptoj sjelljen e atij që pasi i kanë vjedhur një herë shtëpinë, do të kthejë në rrugë të mbar hajdutin. Me paktin që firmosën 9 muaj më parë, të gënjur edhe nga një pjesë e ndërkombëtarëve që i dolën garant, PD dhe LSI pranuan të fusin një këmbë në sistem me shpresën se do të bënin një reformë konsensuale zgjedhore, me shpresë se nëse do kishim mos marveshje, ato do i zgjidhte një arbitër i paanshëm me shpresën se po të mashtruan për herë të dytë, idioti e ti dhe jo gënjeshtari. Me këto vullnet nënshkruan edhe marveshjen e 5 qershorit e cila bënte disa hapa për para për kontrolin e ndershmërisë së zgjedhjeve. Por kur pas e rregullat e lojës mund të bëheshin të barabarta për të gjithë, Rama e përmbysi tryezën dhe e grisi dillin e arritur në Selina Ambasadore Skim. Edhe një herë, opozita e humbi iluzionin se me një autokrat mund të konkurrosh me mjete legale dhe se me të mund të arrish tek paqja përmes fjalës së dhe pakteve politike. Ky konkluzion vlen edhe për ata pak politikan serioz, që nuk e braktisën parlamentin duke besuar se mund të kesh të arritura edhe me rrugë legjitimiste dhe duke luftuar në betejë të vogla. Ata e justifikuan akuzën se po bëheshin lolot e regjimit, duke ngritur kauzën popullore të listave të hapura dhe duke pretenduar të bëhen zëdhënës të vullnetit të njerëzve që ndihen të nëpërkëmbur nga dy partitë më dha. Por nëse PD dhe LSI i etiketojnë prej kohësh si sharlatan, Rama i trajtoi realisht si të tillë. Ai telendisi janë e kënd Shqipërisë, zëdhënës të listave të hapura, e shfrytëzoi këtë moto për të ndryshuar kushtetutën dhe për të hequr koalicionet, e në fund u fali një sistem ku populli voton, por sërish partitë numërojnë. Pra, edhe para atyre pak deputetëve të opozitës së re që u kanë mbetur një fije dinjitet, pra që nuk ishin pjesë e kartona ngritësve të këtij pestetori, shtrohet e njëjta pyetje që po torturon prej 2 vjetësh, PD dhe LSI-n. A është e mundur të bëhet politik me rregulla loje, me marrëveshje dhe me institucione, kur ke përballë një kundërshtar që nuk respekton asnjërin prej tyre? Ndryshimet e njëanshme të kodit zgjedhor dhan këtë përgjigje. Por ato treguan shumë tepër se sa kaq. Ato dëshmuan se në këtë skenë politike trepolare, vetëm Edi Rama është i qartë. Ai do pushtetin me çdo mjet dhe çdo çmim, ndërsa rivalët e tij vazhdojnë të debatojnë se çfarë sjellje duhet të adoptojnë ndaj atij që i ka vjedhur dje dhe që u a thot në fytyrë se do t'i vjedhë edhe nesër. Dhe ky endek në qendrime tregon shumë edhe për rezultatin zyrtar që do të kemi pas 25 prillit. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.